Nuk mendoj që të themi do të kishte interes për ta si tu ești përfshirë opozitën, po ajo çfarë duket e pazakontësh një lëvizje e pothuajse të gjithë aktorëve politik duke filluar nga kryeministri, nga opozita, nga Partia Liris, duke sikur para një fushatë elektorale, në një kohë që zgjedhjet e rregullat planifikuara janë për vitin tjetër. Çfarë Domthonë, ndjell kjo klim çfarë për ju? do ta ndier tek të klim, që si shikojmë të kontekstualizuara dhe të vendosur në një kornizë. Domthonë, çfarë është interesi i shumicës? Interesi i shumicës është që të bëhet një shumicë akoma më e madhe. Pra që të ketë mundësi 84, pse jo edhe 92, dhe të ndihet shumë komode për të si thua, ridimensionuar, nuk po të them për shkatruar, atë çfarë është një opozitë e vërtetë për të që është institucionet e Po, drejtësisë zotë dhe Dervishi, sfatën. po për të përforcuar veten dhe pozicionet e saj në qoftë se është në kushte krejtësisht komoditeti. Pse i duhet një opozitë të cilën nuk e ka njohur, nuk e ka legjitimuar e për cilën shpesh thoshte që madje nuk firmoses dokumente ku është firma e nongratave. Pra, në këtë rast është një lloj legjitimimi. Pra, i duhet kjo opozitë e cila deri sot luftën e ka bërë për të qenë shumica e kësaj opozitë për çfarë? Okay, do të thënë, unë fitoj analizën duke përmendur një tokë fjalës që nuk është ime, që thjesht është realitete politike. Do të thënë që ka një realitet politik që është që ka ardhur, të themi, duke u qartësuar pas një krize 3 vjeçare brenda opozitës. Pra brenda opozitës kemi një frakturim, kemi një trup të frakturuar, i cili ka ardhur duke u formsuar. Pra bashkimi i Zotit Bardhi me PD-në rithemelimit, do të thonë ka krijuar si thua, ka lënë një ndarje prapë, ka lënë një ndarje shumë të qartë se ku është shumica dhe ku është pakica. Dhe në këtë konstelacion, do të thonë shumica se intereson që të ketë një si themi marrëdhënie normale në parlament, nëse ka një plan për, ku do të thonë, është censusin qeshor, do jepen sa rezultate, po përshpëritet pak kjo ideja e riformatimit të edhe një herë të reformës zgjedhore, sepse njerëzit kanë ikur, qytetet janë braktisur, fshatrat kanë mbetur bosh, ose mund të ketë edhe, si thua, interesa të tjera pas kësaj. Por çfarë ka ndodhur? Do unë mendoj që janë shumë afër, si thua, një lloj normalizimi, sepse thelbi i krizës, për te PD-s kanë qenë tre kërkesa kryesore. Më njëni që jam kryetar grupi, dhe kryetar grupi po merret Zoti Bardhi, bashkë kryesin e komisionit zgjedhor dhe kjo mbetet për të parë se është çështje kritike dhe komisionet hetimore. Po e nisë nga kjo e fundit, komisionet hetimore për momentin që flasin, jo dy, po mund të japësh 222 opozitës dhe nuk ka asnjë problem shumica sepse me ndryshimet që ka bërë ajo heton opozitën. Nuk hetohet më shumica. Se më sakt duhet vullneti i saj për të tetuar Vetëm veten ose për nëse ndonjë llogari. antarët e gjykatës kushtetuese, domethënë vërtet mendojnë që janë gjyqtarë, edhe që si thua mendojnë për demokracinë e këtij vendi që të rikthejnë këtë ligj. Sepse në këtë ligj tani, sipas këtij ligji çdo provë, çdo dëshmitar, çdo dokument votohet me shumicë në komision. Praktikisht nuk heton dot asgjë, siç është. Me kushtin që, domethënë, gjyqtarët e gjykatës kushtetuese të tregojnë integritet dhe ta rikthejnë këtë ligj. Jo vetëm këtë, por edhe ligjin e zonave të mbrojtura etj. Ato që duken dukshëm ligje si thua antidemokratike, po i them antikushtetuese sepse i kanë kaluar sipas procedurës. Sot Kështu ka që çfarë pasur mund në të fakt një thirrje edhe për gjykatën kushtetuese në këtë drejtim nga Zoti Bardhi, një Jo, po nuk është përshpejtim dhe çështja thjesht e prioritizim të Zotit. çështjes së komisioneve. Do të kuptoj një gjë, nuk është thjesht çështja e Zotit Bardhi apo çështja e PD-s apo çështja e PD-ve shumës. Është një çështje thelbësore për demokracinë. Në kushtet kur pushteti është gjithnjë më tepër monokratik, është nduar te një njeriu, në kushtet kur si thua drejtësisë së re ende sa i kanë dalë thonjtë dhe dhëmbët, është kritike që të ketë një lloj, të themi, kundër balance, se parlamenti, shumica parlamentare, asje shenë në ndër të kontrolloj kryeministrin, jo më ta quaj si detyrë kushtetuse. I vetëmi instrument që i mbetet opozitës, të është fjala, dhe, i vetëmi instrument është komisionet rimore. Në që se i heqë edhe këtë, blokon dhe drejtsin dhe pastaj më mirë shpallë monarki.